Gjiroka strashquhet për morin e familjeve të mëdha që kanë dhënë kontribut të çmuar në historinë e kombit shqiptar. Karagjozi është emri i njërit prej fiseve më dëgjuar e të famshëm në Gjirokastër. Dokumentet më të vjetra i dëshmojnë prejardhjen dhe rrënjë të këtij fisi janë gjetur në një libër të vjetër të mitropolisë së Gjirokastrës, ndërsa fjala Karagjozi ka prejardhje nga gjuha turke, në shqip do të thotë syzi. Në arkivat e mitropolisë thuhej se Jani Karagjozi me banim në lagjen Dunavat ishte epitropi i manastirit Ajo Maria. Sipas dokumenteve, shtëpi e fisit Karagjozi ka qenë ndër të parat që u ndërtuan jashtë mureve të kalasë së qytetit. Themelet e shtëpis janë hedhur mbi 250 vjet më parë, në tokën që i përkiste manastirit Ajo Maria. Ajo që të bën për shtypi janë lidhjet mes fiseve më dëgjuara të qytetit të Gurt. Karagjozatët lidhen me shumë fise të tjera të qytetit Gjirokastrës, me kokalarët, hoxhatët, qabej, topullarët, hasanajt, hadërajt, gjagjiajt, selfot, qoqolajt, e shumë e shumë të tjerë. Dihet që Gjirokastritën kanë qenë gjithmonë të lidhur me njëri tjetri, dhe krushqiti bënin brenda për brenda qytetit. Shtëpia e Karagjozatëve ka qenë në Dunavatin e parë, fqinj, kanë pasur fisin topulli, për cilin thonë se janë darë nga një zjarë. E tregojnë edhe si histori se dy vëllezër të Qerqizit i kanë kapur dhe torturuar grekët, por megjithatë ata nuk u thyen, u rezistuan dhe këta të fundit u than stoi topullos, që atëherë mbi emri i tyre u shndrua prënder të kësaj qendrese nga Karagjozin topulli. Kështu vazhdojnë lidhjet e kësaj familje shumë dëgjuar me kokalarët që panonin në krah të shtëpisë Enver Hoxhës. A kanë Karagjozatët lidhje me fisin Hoxha? Banese e pare Karagjozatëve, shtëpi e pare tyre ka qenë kratë majtë të portës Skalas, në hyrje të saj. Me kalimin e kohës, kompleksi shtëpive u shtri në një zonë më të gjerë, por duke mbetur për fund lagjes Dunavat. Emri Karagjozi, Gjirokastritët autoktone lidhin me shumë gjarje, histori dhe emarat njohur. Ndër faktet më interesante është rënje e përbashkët që kanë me fisin Topulli në Gjirokastër. Kjo histori ka kaluar gojë më gojë në qytet dhe ka rezultuar se nuk është thjesht një thashethem, por e vërtet. Ndarja në dy emrat ndryshëm lidhet me një ngjarje të hershme. Në dokumentet arkivore thuhet se, kur u ngritën themelet e shtëpisë së Karagjozit, vëllezrit Sali dhe Mehmet Karagjozi i parë jetonin bashkë. Më vonë Mehmetin bori me emrin Topulli, sepse shkrehu për herë parë topat e kalas në Gjirokastër. Fjala Topulli në turqisht do të thotë djali topave. Mëtej, në dokumente thuhet se qysh nga ajo kohë Mehmet Karagjozi i mbeti mbi emrin Topulli dhe gjithë brezave trashëgimtarëve që erdhën vonë. Heronjt e njohur Bajo e Qerqis Topulli vinë kështu nga e një të rënjë bashkë me fisin Karagjozi, jo vetëm luftar, por edhe të kamur. Njerëzit e fisit Karagjozi kanë qenë ndër më të pasurit në qytetin e Gjirokastrës. Këtë fakt e tregon dhe mënyrë e ndërtimit të shpive tyre. Në lagjen Dunavat përgjithsisht jetoni njerëz me ekonomit pak, që mereshin me blektori ose pun të rëndomta. Me shtyre binin sy Karagjozët, që mereshin edhe ata me blektori, por kishin mundur të vinin pasuri. Shumë fakte dëshmi historike që flasin për emrat e njohur të këtij fisi gjatë periudhës para pushtimit turk janë zhdukur. Ndër njerëzit më të njohur ka qenë Bahri Karagjozi. Ka qenë një nga njerëzit më të formuar me intelekt e patriot. Kishte mbaruar studimet e larta në Stamboll, Turqisë dhe ka qenë një nga iniciatorët e ngritjes së flamurit më 4 nëntor të vitit 12 në Gjirokastër. Ndërsa, Sheraf Karagjozi ka qenë një ndër burrat më të pasur e të mençur në Gjirokastër. Ai ishte i vetmi në Shqipëri që në kohën e regjimit Zogut mundi të bënte tregti mallrash me Amerikën. Ai eksportonte djath në SBA me firmën e tij Delia. Ai zhotronte kullotat më të pasura të rreth Gjirokastrës, të Çajupit, Lilqëthit e tjerë. Pas 50 vjetësh, përfaqësues të firmës amerikane me të cilat ai bashkëpunoi erdhën në Gjirokastër dhe falendëruan të birin Feridin për ndershmërinë, cilësinë dhe korrektesën që ky njeri kishte treguar në marrëdhëniet me ta. Pasardhësit e tij tregojnë se pasuria i shtohej vazhdimisht edhe për shkak të shpirtit të madh që kishte. Ai punonte me moton, të punojnë bashkë, të fitojnë bashkë, duke ndarë një pjesë të mirë të fitimeve me çoban e njerëzit që përpunonin qumshin. Një tjetër figurë patriotike ka qenë Parashkevi Karagjozi. Në dokumentin që ndodhet në Muzeun e Gjirokastrës del se Parashkevi Karagjozi ka ndihmuar më parë për arsimin e Gjirokastër, për rrogën e mësuesve dhe nevojave të tjera të shkollës në vitin 1783. Veçemrave të përmendur për kontribut në fushën e arsimit, patriotizmit, politikës, ky fis përmendet edhe për jetëgjatësin. Kuriozitet është fakti që njëri prej trashëgimtarëve të këtij fisi, Sali Karagjozi, ka jetuar 120 vjet. Edhe fizionomia jashtë me njerëzve të këtij fisi ka qenë veçantë.
ata kanë qenë njerëz me paraqitje, të bëshëm, të fortë. E veç kësaj spikasnin të pare tjera, bujaria, krenaria, kokëforësia, nga brezin brez, cilësit më të mira u trashëguan tek pasardhësit e tyre. Një tjetër emër është Siri Karagjozi. Ai ka mbetur ende në kujtesën e gjirokastritëve si njëri korrekt, i ndershëm, i palodhur. Një pjesë e madhe e dokumenteve të cilave ju referova në këtë shkrim janë mbledhur pikërisht nga Siriu. Ai kishte krijuar arkivin e vet që me mirësjelljen e afroi mbesa e tij Elvira. Siriu mbaroi studimet në Turqi për shkencat juridike. Në vitin 1912-13 bëhet pjesë rrethëve të patriotike të shqiptarëve në këtë vend. Ishte njëri i gjezdisur, thonë gjirokastritët, kishte shkuar në SBA nga vitin 1915 deri në vitin 1920. Aty u bë antar i shoqërisë Vatra. Kishte kontakte me Fanolin, me cilin shkëmbenin mendime mbi fatin e Shqipërisë kundrejt pretendimeve të fuqive të huaja. Mori pjesë aktive në lëvizjet patriotike. Në kujtimet e tij ai përshkruan takimet me Avni Rustemin, si e përjetuan aktin e tij, ndryshimet e bindjeve me Mufid Bejli Bohovën, takimet me Recep Pashmatin e mjaft personalitetet tjera të kohës. Gjatë luftës vllai i tij Njazik Karagjozi vritet dhe shpallet dëshmor. Dërsa Siriu në vitin 45 hap vullnetarisht kursin e parë të analfabetizmit, kurs që funksionoi për 3 vjet rresht. Në të mësuan rreth 400 analfabet. Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës vitin e kaluar ka vendosur që një nga lagjet e qytetit Gjirokastrës ta pagzoi me këtë emër. Kafisi Karagjozi sot në Gjirokastrë kanë mbetur shumë pak pasardhës. Ata kanë mundur të sistemohen e të rregullohen qytete e shtete ndryshme, duke nxjerrë në pa gjenin e tyre të trashëguar. Pas vitit 1990, Karagjozve ju kthye një pjesë e mirë pronave, por trashëgimtarët pohojnë se ka shumë prona tjera që nuk janë kthyer. Për to nuk ekzistojnë dokumente, se një pjesë e paraardhësve i kanë djegur nga frikë e regjimit komunist. Pronat e tyre shtrihen nga fushat përballë qytetit deri në kufijt me dropullin e në krahun tjetër të Luginës Drinos, pa përmendur kullotat e shumë të pasura me shpatet e maleve. Një nga trashëgimtarët e denjtë të fisit jeton Gjirokastër është Elvira Shaplo, Karagjozi. Ajo ka qenë drejtoreshe muzeu, deputete në Kuvendin e Shqipërisë gjatë vitit 1991-92, ndërsa sot është pedagoge e Fakultetit Shkencave Shoqërore në Departamentin e Historisë në Universitetin e Qerem Çabej. Ishte publikimi i Forumit Shqiptar, të cilit ju referova, konkretisht shkrimi i autores Genta Ibrahimi, të cilin e falenderoj. Miru dëgjofshit.